A, qora ma sa vyne mëre. Po kujna ke go kështu? Ke ti ka xhirua? Vallo, hirem. Mashallah, mashallah. Numër kena më shku bashkë. A, këtë me ploka kena më shku bashkë. Përshëndetje dashur shikues e Zarfi i Mërgimtarit. Tash veç se kemi ardhur tek një loke tjetër këtu në Mitrovicë me dhon myzhdën për to, për vizitën në Qabe. Po shkojna, po shpresojmë që e gjejmë atë edhe po shpresojmë që nuk na refuzon. Hajde. Mirë mëngjes. A, qora ma sa vyne mëre. Po kujna ke go kështu? Mos ka po më qu, jo, jo, mo, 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 mo. Mos e qa për luke. Gjallë të këtë. Qyshi, Mirë, a je mirë, ke po qu. A je shnash, Elhamdulillah, mirë. A ho jerdhe. Që e ka dale. Ule, qysh ke ulë, hiq mos tanin. Jo, jo. Ratë, ratë, që më puna që të, ti ratë që të. Atë që e me që s'ka jekti. A do me të nimu, Milo? Ball prita, po thash dhe herë je shku dika, i Ah. thash për qik, i do ta kam tjetër ka. Po, A zhvallohi, ka është të dikush tjetër. A ke, ani në. Po, tani erdha te te. Qysh je? Na, Qysh po kalon? Na. A s'ki maqin, Milo? Jo, ti, edhe s'kam edhe, A do me ta blen, jo? E ku me, po s'kam vend ku me ratu, Për ata në mena. Mrena po, që vend s'kam. Qora, gjeru shumë edhe... Sa vjet, 98, a s'më ke thonë? Valla, mi ke shtu, po më ke, po që shumë trullëve. A, Që desha, qanë, thash. Herë një grumi qunin dallakuma, a, thashëm, tha, e loke, qyshi, a je mirë, a pa gjiran, thash, po. Alla mirë, mirë, 98 vjetë. Thash, Mashallah. More, si ka ma shumë, Ah. tu kujtu, thash, të bëjke hajgore. Thash, e vedri, bëjke hajgore. Qysh ke kalu këtë ditë? Vallohi mirë, A të ka ro me prish në ditë, ajo? Agjerimin. Vallohi jo, Ke ti ka xhirua? Vallohi rem. Mashallah, mashallah. Vallohi qysh ka thonë në për bili ka zëra, thashëm tha, mirë, mirë, i ki 98 vjetë. Aha, a ke bo na iftar në ikon, ajo? Vallohi po, i ko. Dje, ku je kon dje? Pardje, Po, dje. pardje. A më ke thira? Ja, ja, s'më thirr. Po më kallzove që e kon dikon. O, një djolimis ka më paladu. Aha. Që kam shkon e lëtë, o vllau jam smute, po s'm veti. A jem tha hajde, gruja e vetë, është e Pejës. Po. Hajde shët e Galica, thash tëna, ja si shët e Galica si vëne. A ta bi qatë peshkirin që atje, me fshi dur. Allahi Adi. Që? Adi, Që, bijone. Allah bima. Që është e marrë. E mëre djallë, prita, prita, po jall nisa që ti në enve që të ndreze kësha që. Që e fshi? Ta man stash me anis me hongër buk. Ah, Stash buk me anis me hongër. Hajde për hajde. Që e të lasë. Veç ti në rënë ta kamermon aty, rënë, Po, rënë, ku bedin se? Shtet, jo pesh, që i treti është. Pe mon mena. Ti më i me. E, mashallah, ulu ti, ulu. Ulu se s'du me të marrë ku shumë. Se veç e marrë me të dhonë diçka edhe me ikë. Qysh e jo, Mirë. po bujmë pak la. Ja, s'kam ku. Jo, ëndë, Ja, se kam e shku në 40 vena kam e shku. 40 për. Po, që pullë është. Po, piloj dhe enë, dhe. Mirë, Ajni mirë. mirë, alhamdulillah, mirë. Me bo, me Mirë, bo, mirë, ka me dalë bo, zoti, Me mirë. motra. A kanë motra fëmi? Po, kanë. E, tëna? E, veç njona jo. Ajo, hajde, shtësh. Krejt me nipa, me vetë. Kretin, alhamdulillah, me shikus, edhe shikus të kena, mirë. Kretë mirën. E këtë djallë, mashallah, ti ku ka i veu, Ah. Ata ti të ren, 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 ren. Qa më po. Qysh jeti, qysh ke kalu? Ti bena, Me i dare, qysh i ke pas punë? ti be mirë. Mirë. Ato pare që ti këna që çdo muaj i ke marrë. E, qa është, qa e Ti më. ku morë, edhe Po i në tej me njerë pse e morë. Mere qele që to. Me qila, si Po, atëhera. si atëherë, valla. Më ka metë që kjo. Hajde, bismillah. Ja shkruft se vallë. Amin. Po vjen morën e qilë. Mere, mere, nxere. Bizi se qak jo bile. Kqyre. Qak jo. Kqyre mere që është? Qa është ajo? Qa është? Ja, e din, e din. Morë këtheje. More ko, more, kqyre, hajtë se e din ke qa është, veç po bëhet kështë se di. Ku është që ke vend? Qa kjo është? E, din, e din. Qyre mirë. Qa është? A është Qabja? Si më bonë në Qabja. A s'e kon kurrë? E, tash ki me shku. Bashkë me mu. E, për hajr ty. Në umre kena me shku bashkë. S'moj pjesë me një. A, këtë me plaka kena me shku bashkë. Allah, la, të me e konë këtu ka dy, tri herë. E, tash ti ki me shku për herë të parë. Veç vallahi, thanë, se bëjsha Allahi veçsha, Aha. thanë mu lodh sa dush. Po, Thash, po, e mu knaq? A? E mu knaq? Po mu knaq, vallahi, tha vallahi, oj do të hizmet sa dush. Mu lodh, tha veç s'po të vike në men, as për shpi, as për kërkën, veç për Zotin, të bo ibadet, të fal, të lut, të bo, thash, vallahi, unë nuk guzoj, grove, thash. Aha. Thash, unë s'guzoj se si be kam shumë shtypjen e norte, po. shumë e lëtë, bile që kjo qikër, vjetë gjithë, po diçka, po më thë dera më shel, dera më shel, thash se dhe kum qel herët, thash se këtë djali më ka thonë prom. Mm -hmm. Loke. Uj. Me tretin kena mu nis, inshallah. Pa merak e kena doktorin me vete. Ki shoqe boll ato. Loke tjera që kum vizitu. Për hajr ty. Pasaporta ki. A, në që tash flas me atë çikën edhe shkon e nxjerr në komunë. Për një ditë e nxjerr. Po, për një ditë. Në të shpejtën. Edhe n'umre inshallah. Nan ditë kena me nejtë. Nan ditë? Po. E për hajri Po, se në Rugovë s'më ke ardhë. E të kum thonë, në Rugovë s'më ke ardhë. Thesha herën tjetër kur të vi, s'ki qare pa m'ardhë. Vallahi, jo se thanë, ka pos më ecë, edhe thanë do shkollë, naltë më thanë të po. qikat që të fëllin. Oj, do të mirë, njona thojke haq ajo që Ka fërë për frit. Po. Aja kish që. Aha. Kjo tjetra ju do, se vallahi kish ro më e se do shkollë naltë e kalla blake, dy ploka një krevete. Mm, ja, më çfarë, ja ashtu, ja. A ko që ashtu? Ja, s'ka pas ashtu, ja. A një me a? Ja. Veç a në konë qef, burrë e gru, po. A thua, po. e nuk ti. E nështë do që si e shku, e nështë që si dikush janë ishe shku, ishe këno, që dikush janë, që është të gjithë kush flet për qëtë dhe. Na ban hallall. Ani, krejt mirë. Mirë jena, tash tu na me shku mi gëzu edhe pleqtë e tjerë. E për hajr. Për hajr ty. Për hajr, e për hajr. Kur se kisha Po unë e kam aty, po që të s'di. Sa ta murësini kjo. Unë Qaben e kam. Dojt ma kam ble, dojt ma kam pru, vësh më ti e kam. Izëm Luke, e për hajr. E jena në kontakt, inshallah. Hajr, paç, hajr. Hajde të përqafin e. Jo që po të Jo po. E inshallah veç shkojna mirë. E knaqëm bashkë. Edhe s'e ke konë aser, asën si më konë. Po ma pruni zoti me shku, nuk dashta me shku vet, mu knaq, e jo mos mu knaq. Me qu plaka. Po. Qa po dim, atë kom thonë. Ha? Atë kom thonë. Ja shoh hajrin dikon. Inshallah. Në botën tjetër, inshallah. Inshallah. Hajde qafi. Parë prom që kesh atje ma qitë që qikat e mi dëstrokën, që e këtë, që e këtë, ai mi djali mi që të mëtër, tha shuj. Mm. Thash vallahi vllau, vjen vetë, jo në orë s'di gjo, thash tri herë herë më kanë gjithë të marrë abdes një herë, thash më kanë që, ta dil ke shtypja e naltë. Ah. E, se ti, s'po di, më thonë jo, s'po di. Ja, o kryt ashtë, qu, qafi. Qu, qafi ecëm. Shpin, qkrëk, qelësim. Më ko që je dikush të të Shiko shpjetë e Ha, që këthejmë në apet, inshallah. Loja, e, unë nuk mujt më, ta, më bo zjare qa ko, qa duhet e qa ko, aty nevoj, vëlloj, peqi... Se tash e kry me këtë qikën këtën, A? me këta që të ka ardhë, qa ki këtë qikën? O, kjo qikë veç është më dënë shumë. E, ane, ane ato e lo me ta kry, me shku bashkë në komunë, me kry pasaportën edhe s'ki kurgjo tjetër mo. O, jardit? Lej se flas me to, mas kamerës flas. Ku flet? Masi të nalëm kamerën. Ha, të përshëndes njëherë. E pasha Zoti, inshallah për hajr. Këta që të, për hajr ty. E për hajr ty, valla. Hajde, Zoti, të rujt. Amin. E shihim, inshallah. Allahu ja shkru se Amin, kala sa ma mirë. Allahu ndu. Dashur njerëz mirë, kjo është lukja e dytë që ja dha myzhden. për umre. Nëse doni me e gëzu dikan, kontaktoni, kontriboni pak edhe inshallah keni m'u knaq shpirtnisht. E na vazhdojna tasht me të tretin e radhës. A e bojna me dur?